Sipas raporteve zyrtare, në tre mujorin e fundit janë shtuar rastet e denoncimeve në polici për vepër marrëdhënie seksuale me të mitur. Ndërsa vetëm në gjykatën e Tiranës, nga janari janë shurtuar tre çështje të veprës penale, marrëdhënie seksuale dhe homoseksuale me të mitur. Qytetet më të rrezikuara duket se janë Tirana, Elbasani dhe Durrësi. Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe Shoqata Amerikane e Psikiatrëve e klasifikojnë pedofilin si një sëmundje psikike që lidhet me tërheqjen seksuale ndaj të miturve nën moshën 14 vjeçare. Ndërsa sipas psikologëve, persona të tillë ende në lirshëm në shoqëri dhe bëjnë sjellje normale dhe shpesh është e vështirë identifikimi i tyre, sidomos për prindrit për të kuptuar se një rrezik i tillë mund t'i kanoset fëmijës së tyre. Por cilat janë çrregullimet dhe profili klinik i një pedofili? Kush janë mekanizmat me të cilat ata mbrojnë dhe justifikojnë krimet e tyre? Çfarë ndodh në mendjen e një pedofili dhe si duhen trajtuar rastet të tilla në shoqëri?